Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me shkronjën F të alfabetit të gjuhës shqipe. F e madhe e shtypit dhe F e vogël e shtypit. Shkronja F futet në grupin e bashtingëlloreve. Çfarë shohim tek libri? Pra, një flutur, çfarë figure kemi këtu? Kemi një flutur. Pra, fjala flutur është një fjalë që fillon me shkronjën F. Le të mendojmë të gjejmë së bashku me mësuesin fjalë të tjera që fillojnë me shkronjën F ose që kanë në trupin e tyre shkronjën F. Për shembull, fjala fik, familje, frigorifer, film, fëmijë e shumë fjalë të tjera që mund të gjejmë dhe të mendojnë që fillojnë me shkronjën F ose që kanë në trupin e tyre shkronjën F. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin fjalit që kemi këtu tek teksti. Un jam fjolla. Un kam një fustan me flutura. Kam edhe një fjongo. Ky është fatlumi. Ai ka një flamur. Sot kemi festë. Çfarë dëgjuam? Mësuesi apo i lexon fjalit që dëgjuam pra pak më parë. Un jam fjolla. Un kam një fustan me flutura. Kam edhe një fjongo. Ky është fatlumi, ai ka një flamur, sot kemi fest. Ja ku e kemi dhe tu tek figura, tek libri, fjolla ka një fustan me flutura dhe në kokë çfarë ka? Ka një fjongo. Fatlumi, çfarë ka fatlumi? Fatlumi ka një flamur. Çfarë kanë fëmijët? Fëmijët sot kanë fest. Le të gjejmë me mësuesin tek fjalit që dëgjuam dhe lexuam. Fjalë që ka shkronjën F që fillon ose që ka në trupin e tyre shkronjën F. Kemi fjalën fjolla, fustan, flutura, fjongo, fatlumi, flamur dhe fjalën fest. Këto fjalë fillojnë me shkronjën F. Tek ushtrimi 1 do të gjejmë dhe do të rrethojmë shkronjën F, F të madhe të shtypit ose F të vogël të shtypit. Ndërkohë që mësuesi apo i lexon, ju i gjeni, i rrethoni dhe numëroni se sa shkronja F do të gjeni. Për shembull, jam tek fjala flamur, rrethoj shkronjën F, tek fjala festoj, rrethojmë, tek fjala flutur, rrethojmë shkronjën F, e kështu me radhë të vazhdoni tek fjalët e tjera, fëmi, fluturoj, fjongo, fest, fjolla, fatlum, familje dhe fjala faleminderit. Pra, numëroni se sa shkronja F gjetët. Çfarë shohim tek fjalët që lexuam ku ju gjetët dhe rrethuat shkronjën F? Fjala fjolla dhe fatlum janë shkruar me shkronjë të madhe, sepse janë emra njerëzish dhe emrat e njerëzve kemi mësuar që të shkruajmë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, do të shkruajmë shkronjën F si pas modelit, në ndimojnë edhe figurat e klibri për të kuptuar, në gjëse kemi fjalë që nuk ka din kuptimi, pra në fillim e shkronjën F të madhe të shtypit dhe më poshtë me shkronjën F të vogël të shtypit. Duke plotësuar, na formohen fjalët, i lexojmë së bashku me mësuesin, fik, flutur, fletore dhe fjala flak. Le të kalojmë tek pjesa e gramatikës. Mësuesi apo lexon fjalit që kemi këtu tek teksti. Un kam një flamur. Ti ke një flamur. Ai, ajo, ka dy flamur. Ne kemi flamur. Ju keni fest. Ata, ato, kanë fest. Pra, sot, tek pjesa e gramatikës, pra shikoni me kujdes fjalën që është përsëritur dhe i kemi me shkronjë të kuqe, pra foljen kam, shohim se si ndryshon, pra folja kam, sipas vetave. Pra un kam, ti ke, ai, ajo ka, ne kemi, ju keni, ata, ato kanë. Pra shohim se si ndryshon, pra folja kam, sipas vetave. Le të ushtrohemi edhe ne të bëjmë pyetje, përgjigje, duke e përdorur dhe këtë foljen, pra foljen kam. A ke ti telefon? Jo, unë nuk kam telefon. A kanë ata kompjuter?
Po, ata kanë kompjuter. A keni ju fest? Po, ne kemi fest. Në qovë se do të përgjigjeshim me jo, jo, ne nuk kemi fest. Mësusa po lexon vjershën që kemi këtu tek libri, ju do të gjeni dhe do të rethoni pra shkronjën F. Sa fletore, flet me vija dhe me katrore. Shkruaj numra 1-3-5, fjalët flutur, film e festë. Ne të gjejmë së bashku me mësuesin fjalët që kanë shkronjën F që fillojnë, ose kanë në trupin e tyre shkronjën F. Fjala fletore, përsëri kemi fjalën fletore, flet, fjalët, flutur, film, fest. Në fund, tek ushtrimi 4, ju mund të vizatoni një flamur, tek ku i kemi këtu flamurin e Shqipërisë dhe flamurin e Kosovës, pra mund të vizatoni tek pjesa që keni këtu tek teksti. Çfarë mësuam sot? Ne sot u njohëm me shkronjën F, shkronja F futet në grupin e bashtingëlloreve. Mësuam ta gjejmë në fjali, të gjejmë fjalë që kanë që fillojnë me shkronjën F ose kanë në trupin e tyre shkronjën F, pra mësuam dhe shumë fjalë të reja. Mësuam se si ndryshon folja kam, sipas vetave, un kam, ti ke, ai ajo ka, ne kemi, ju keni, ata ato kanë. Ushtruam edhe ne të bëjmë pyetje përgjigje, pra duke përdorur foljen kam, dhe në fund ju do të vizatoni një flamur tek pjesa që keni këtu tek teksti. Miru pafshim dhe i në mësimin e ardhshëm.